vërtet. Do ta shohim këtë. Ose kujton veten shefin e njerëzve ti. Si do e kalosh ti javën? Mos jam shefi njerëzve. Po ta kujton, nuk je. Po rulu para publikut. Po mos ti je, po kujton veten se je. Dhe mos i thuj tjerëve, merr drog, burri pa i shterp, edhe njerëzve jashtë stanca e porta. Se po harxhoj lekët e veta me të votu dy fytyrën tatë të ndyrë. S'ke po harxhoj. Si ka bërë? Po harxhoj lekët e familjes me të votu dy. Pse këto pra? Jo, si kam bërë? Si kam bërë? Pse s'po i hesh? Si kam bërë? E kam çat kushton ti? Si kam bërë? Çat kushton? Si kam bërë unë? Po s'ke fajin ka fajin me të votu dy. Edhe unë hoqa gjëra që bëj i het. Hera gjëra, hoqa gjëra që si kam bërë. Shumë mirë. Po çat kushton? Ke nevojë për duar trokitje? Ai i gru. Ke nevojë për flet lavdërimi? Çfarë lidhje? Po si ria ha ti ma. Si ria ha ma xhulë. Ti je grua angelike. Si ai e pastër ti. Shipa. Ai ti ajo që shkon i thua sa. Shipa. Shi çfarë bën mi? A djen si shkon shimi poshtë me gjithë këto gjëna. Si shkon? Nuk e kam bërë unë spicikën. Po që han aty dhe bën nishin. Dhe bën nishin. Han bukë me bishta cigare. Shiva, kjo është roza. Turk, kjo roza. Po roza po e po, më në rregull është gjëra. Po ti si han? Ti si han kështu? Po kape hiqje mi. Po kape hiqje. S't vjen turp. S't kam bërë unë. S't vjen turp. Edhe çlidhje ka, po patjetër që e bën. Ato janë buzë roze. Patjetër që e bën. Brenda pixhanit kafes roza. Sa kush nuk ka zgjeben. Po mos hec tu na bë këtu si nishi pas të ti. Ka shanse ta prek unë. Ha bukë si njerëz të pak. Si njerëz ha. Si, njëri. Jo, ta hodhi e këtë, nuk e këtë. Mos ta bo si njështë pak të në. Zvjen zorë, zvjen. Shko e bone gozën për i lekë. Zhul, zhul, ndërko han zhul. Po ti dhish, ona është për zhul se ti asaj. Se shiku ha, shiku po han. Së vje zorë ti pastërtoria, pastërtoria damorve. Këtu milet me pa sa gruja. Zvjen tur. Edhe me pa çdo grua, të pastërtia. Kur si e pastër vetë, edhe kur zdi, kur zdi mos voj. Ma cënuat edhe gruan që jam. Ju lumt, ju lumt. Ecë moj viktim, ecë. Ecë moj ha, ri pastër vetë për të ambientit. Por, se sa i jetë komuniteti që ti po jeton. U së vjen turp çaj. E pastë për veten tënde jeti e glas. Nis po ta vënë në dyshim. Po ka të bëjë me sa jep komuniteti. Dhe ti po kë komunitet ku jeton ne nuk e dhan. A di si po mduket gjë në një krush? As të pyetin njëri fare si po duken. Respekto ambientin. Se është turp na bile smep të ti hesh. Se le no. Më hap të hesh pjatën se do pastroj. Ça do as të rrimë. Mi po të hesh pjatën. Mi po të pastroj ambientin. Mos mu fut këtu se jam tu hangër. Mi po të pastroj ambientin. Okej, okay, jam tu hangër, e ke mbaru bukën. Jo, jo, e ke mbaru. Tavolinën time është hier. Okej, okay, hik të pastroj. I hesh vetëm. Të lutem, faleminderit sepse zhapsira ime, të lutem. Kë po shtyn me dorë? Kë po shtyn me dorë? Kush është hapësira jote? A ke mbaru? Du të pastroj vëlla. Lera, a jeti pastërtoria? Zhulca je këtu ti, jo ajo në këtë. Më lër të pastroj. Më lër të pastroj se nuk e them unë, më lër të pastroj. Kaq. Jam këtu unë. Mbarove bukë. Ik se do lej këtu. Hajde. Ik. Pastrusti. Patjetër që do pastrusti. Patjetër, jo, i bëj vet. Jo mashkull edhe ja ku jam. Tu të pastru dhe ty. Ato, nuk ka, ato bajgat që në shonë ti. Bajgat, edhe në tele dhe me shkop në dorë zje zorë. I thua saj zhulce. Ja ku shë zhulce, ja pra. Ja, mu ti më ha zhulin. Oke? Zhulin ma ha. Zhulin. I kam gjithë të banjo dhe tiktok. Ikë ma janë dhejo. Qa burri jeti që merësh me brekët e mija, ma hej. Rrugë me jeti. Qa burri jeti që merësh me brekët e mija, ma s'ke turë. Po si s'të vjetë.